Po më nxjerrë prej temës me se i trajnoj, nga i trajnoj këta Vetëvendosjen Pavlok me të qitë prej temës. Këta janë shumë interesant. Këta janë këta janë shumë taft. Jo, beta, ne nuk kemi Këta janë qëre. Këta janë qash taft. Nuk kemi nevojë me hynë që diskutim personal. Këta janë qash taft që pa rregullu kur që i fitojnë zgjedhjet Pavlok, këta do të më dhon dorën. Ai më ka zgjedhje ose di se di këta që pas na fiture. Por, unë në Amerikë më kanë, do të mësu me fitu zgjedhjet edhe me punu. Unë në Amerikë më kanë. Po, kum punu, kum arrit që do. Ti ke punu, në kejt dakord, unë të respektoj, ja avokati që di, unë po jap, po jap mendim, po jap mendim. Mos tash unë najherë po që je avokati i dobët, ose që janë, unë e kam tepër respekt. Unë mendoj... Na mujna me pas debat për një pikë pamje. Njëjtën kam është për, na po flas për një sen që... A petu temës. Këta jo. nuk kanë punu, vlla jam që 2 vjet janë marrë me zgjedhje. Komplet skena politike. Është tragjedi. Se di jam dëgjoj unë tragedi. Thire kushtrimin, thire kushtrimin të komuna dhe për qeveri. Ma me këshyrë me rregullim se Kushtrimin këtu, për sportistin. Me bo jetën ma të lehtë për avokatin, me bo jetën ma të lehtë për krejt. Unë nuk i përjashtova nga përgjegjësia komunën, unë nuk po flas për një parti politike, po flas komuna dhe qeveria. Se komunat janë parti të ndryshme politike, qeveria për një parti politike udhëheqet. Nuk i përjashtova parësore si pas ligjit, thash, ta e kanë për detyrë, mu kujdes për infrastrukturën. Po nuk janë të vetmi sepse kemi organizat sportive që është i dedikuar për menaxhimin e sportit edhe duke përfshirë infrastrukturën sportive. Përpara lidhjet ato lidhjet e sportit janë kanë të shtetit. Tani janë federatat e futbollit që ndryshon struktura, janë prapë janë funksionin e kanë si organizata jo qeveritare, po e përfaqësojnë shtetin dhe fondet ndahen në emër të shtetit. Dhe ato nuk.